Në Çoravën e Vogël, e njohur tashmë si fshati i Qershisë, jetojnë 200 familje, të cilët kanë probleme me ujin e pishëm. Pjesa më e madhe e banorëve bëjnë me dije se uji që vjen në çezmat e tyre është i pakonsumueshëm për shkak të papastërtive që ai mbart. Në kushte të tilla, ata janë të detyruar të shkojnë që të mbushin ujë për të pirë në puse që gjenden në fshatrat e tjerë përreth. Uji nuk pihet aty. Banerët të prishur të dyrë. Nuk pihet fare, vetëm për të larë banjat ashtu. Kemi tërjetër jemi. Tërjetër këshu e kemi ujët. Ne vepe këti pinë. Si e vejnë jam në përpuzet vejmë, ka njerë. Ata s'na lenë. Jo, jo, ne nuk vejmë. E vejmë pimën për këti jatë pa. Pasta e smuremi, bëhemi. Qartë bëjmë të ashtu. Vetëm ujtë në asilin të pak të. Êshtë baltë. Baltë, për të po të ashtu të vetë marë një bidon të asil, si është ujë pishë. Baltë, 9 vjetë. Me një lumë aty në Çoravë, as për baj nuk bën, ai ujë. Nga ana tjetër, një pjesë e banorëve pretendojnë se uji mund të konsumohet, përveç ditëve kur ka rreshje shiu, dhe uji vjen i papastër për shkak të amortizimit të rjetit. Kemi ujë 8 orë, 9 orë, dje nga ora 1, 2, 3. Ujit i kam bërë unë analiza, ja ku e kam shpinën? Në Zagorçan. I kam bërë 2 erë, e shumë mirë, pa bakterje. Ta shi kur vjen që vjen shira shumë, trubullojnë tërpuset, e gjë ku trubullojnë. Këtu ka ngelur, ka mu në bej analiza, ore, eshte uj i pishëm. Ne peti pim nga era. Eshte i pishëm uj? Po i mirë eshte. Valjona Saro, përgjese e financimeve të huaja pranë usilës kanalizime po gradec pranë në situatën, por shtonë se ndërmarja ka një projekt për të gjithë njësinë administrative Çoravë. Se përket njësisë administrative Çoravë, për fshatin konkretisht për fshatin Çoravë, banorët kanë në furnizim me ujë të pishëm 24 orë, pavarësisht pjesës të cilësisë për të cilën ne kemi ndërmarje dhe njësër projektesh për të rregulluar dhe siguruar shërbim me ujë të pishëm 24 orë. Njësia Çoravë është një nga këto njësi që ka nisur studimi edhe është lidhur dhe kontrata për të nisur dhe filluar implementimin për ndërtimin e një rjetit të ri pasi lloj problem i cili nuk do sjellë më pas problematika të cilësisë të ujit të pishëm. Pavarësisht se kanë problematika në cilësinë e ujit të pishëm në pikat e lidhjes, në depot tonë ne vazhdojmë të bëjmë analizat për të kontrolluar cilësinë e ujit, por që në pikën e lidhjes mund të flasim me siguri pasi rjeti është evidentuar të jetë i amortizuar dhe kjo është nga arsyet madhore përse shoqëria i ka vendosur një fokus kryesor dhe si të thuash është cilësuar me prioritet fshati Çoravë dhe njësia Çoravë për të përfituar një nga projektet e ndërtimit të infrastrukturës së re. Kjo gjendje sipas banorëve ka më shumë se 9 vite e pasgjitur, ndaj edhe për këtë ata janë pesimistë se një ditë problemi ujit të pishëm do të marrë fund.